Atëherë jemi këtu me qënë se sot është tre vjetori i miratimi të reformës drejtësi. Ajo reformë që natën e 21-22 korrikut 2016 u miratua me 120 votat deputetve, ku opozita në mënyrën më të ndeshme dhe të sinqert dha miratimin e saj, konsensusin e saj, dhe pasi u pranuan edhe ato objeksione që ajo paraqiti për këtë reformë, por gjërat pastaj filluan të ndryshojnë rrugës. Gjithçka në këtë reformë filloi të shfrytëzohej që të kapej nga kryeministri Rama për qëllimet e tij politike. Dhe çfarë kemi sot mas 3 vjetësh, çfarë rezultatesh ka sjell kjo reformë? Unë po marrim vetëm atë çfarë ka ndodhur së fundi. Vendimi i gjykatës së Durrësit pak ditë më parë është simboli asgjë tjetër më shumë se sa drejtësi private e Edi Ramës. Njësoj si shkosh të një dyqan të blesh një mall i cili nuk të pëlqen, dhe me qenë se është dyqan privat dhe mund ta kthesh dhe të blesh një mall tjetër, njësoj ka vepruar Edi Rama me gjykatën e Durrësit. Nuk i pëlqeu vendimi i parë, çoi kërkesë dhe në mënyrën më të kundraliqme, absurde dhe paradoksale njëkohësisht mori vendimin e dytë. Ne i themi që kjo është një drejtësi private e kapur nga Edi Rama. Vendim skandaloz i pa precedent në historinë e qytetërimit perëndimor. Janë parime mira vjeçare të pranuara nga mbarë njerëzimi. Nuk ka dy vendime për të njëjtën çështje, po vetëm një. Por në këtë rast, vendimi i gjykatës ndryshohet të nesërmen nga e njëjta gjykatë. Sipas interesit të kryeministrit, dhe kjo është dëshmia më tronditëse për kapjen totale të drejtësisë nga Edi Rama dhe grupi strukturuar kriminal i rilindjes. Pra vetëm ky vendim na jep të kuptojmë se çfarë drejtësie kemi sot, drejtësi private të kryeministrit Rama. Vendimi i gjykatës së Durrësit për ndryshuar një vendim pa u apeluar atë dhe dhjetra vendime të tjera antikushtetuese, që nuk do më mjaftonin orët të tëra që ti numëronim të gjitha. Të gjitha këto pra me reformën drejtësi faktojnë Edi Ramën armikun më të madh të reformës në drejtësi. Armikun më të madh për një drejtësi të barabartë për të gjithë. Dhe 3 vjet pas miratimit konsensual të ndryshimeve kushtetuese, shqiptarët janë dëshmitar se kjo drejtësi private e Edi Ramës nuk kanë ndëshkuar asnjë zyrtar të lartë, asgjë për korrupsionin, asnjë ministër, asnjë zyrtar i lartë publik, asnjë politikan. Nuk ka dalë para drejtësisë për vjedhjet e përditshme të shqiptarëve apo për skandalet e panumërta. Drejtësia private që ka ndërtuar Edi Rama 3 vjet nga reforma në drejtësi është bërë mburoj e çdo pushtetari apo krimineli të lidhur me pushtetin që vjedh zgjedhjet për llogari të Edi Ramës. Mjafton të shërbesh Edi Ramës për të vjedhur zgjedhjet, ke mbështetje politike dhe mund të bësh çfarëdo lloj krimi të duash deri te krimet më të rënda të organizuara. Shqiptarët janë dëshmitar se të imunitetit që Edi Rama i ka dhënë Van Gjurdakos, të cilit i duhet ishte sot në burg për krimin e blerjes së zgjedhjeve, me anë të krimit të organizuar. Vetëm drejtësia që do të çlirohet nga diktati i Ramës dhe i krimit të të garantojë zgjedhje të lira dhe të ndershme, do mundësoj një qeverisje në interes të qytetarve dhe do të qoj për para agendën europiane të drejtësisë. Pa patur një drejtësi të pavarur, nuk mund të ketë zgjedhje të lira të ndershme dhe pa këto s'mund të ketë as negociata, s'mund të ketë agendë evropiane për Shqipërinë.